A nuk po folni ju? Une po. Naim. Une jo. A pe shihni qitë blok? Me le. Blokun, a pe shihni? Po, krejt qitu i ka blok. Çka ki bre qaty, çka ki qaty, çka ka aty? Fakte! Edhe mashtrimet e juja. Vërtet po më dhimesh. Vërtet po më dhimesh. Po, s'ki që me bon, ligji është ligj. Ligji është. E ke myt njeri, do të me shku në burg. Po, për kuku se komplikon fetau e ci! Se nis mu më përqyrë të ashtu. Ha, po e zez dita, ha! Hajde ishalla, jo me ja, i pas ka bo vaki, a shumë, se që më ka bo e mue spital të grave. Ka prek shumë. Po, ku mos me të prek, logjik që të ka prek, po, se dhe Lulije që tari u pat prek shumë, kur i ka dalë për para, i që ka my, që që ka pas emrin bre tradhtar. Bruhi! Bruhi, që i del për para, këta ngull thikën, edhe Lulije që tari e shikon thellë në sy, edhe i thot, Bruh, edhe ti e Vlad jema bashkë qashtu, qashtu labinoti tradhtar, sikur ai, se me këqyr hollë hollë bekim, ke qatë trup, edhe tënë ata kry që e kaj, e ka veç pite, veç pite shtynit të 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 të.